Një mbret, bashkë me vezirin dhe ushtarët e tij, dolën një ditë çuditje nëpër qytet. Në daljet të qytetit anash rrugës, mbreti pa një të moshuar duke mbjellur fidan në arën e tij. Dhe për së largu i tha, o xhaxha, përse po mbjell fidan në këtë mosh? Ti mashallah e paske mbushur moshën, paske jetuar dhe me shumë mundësi ti nuk do të hash nga frutët e këtij fitani. I moshuar i tha, nuk është e nevojshme të haj unë nga frutët e këtij fitani. Ashtu si qënë, kam ngrënë nga fidanet e mbjell nga pararësit tanë, ashtu le të ha dhe pasarësit, kështu rrotullohet bota më mbirë. Kjo përgjigje i pëlqeu shumë mbretit, urdhëroi t'i jepnin një qese me flori. Plaku i mençur nuk e la këtë dashamirësi pa e shpërblyer. E shikon orbir, fidani që sa po mbolla, filloi t'i jap frutet e saj. Breti u kënaq shumë nga kjo përgjigje dhe urdhëroi edhe një herë t'i jepnin një qese me flori. Orbir, fidani që mbjellet nga të tjerët, jep fruta një herë në vit. E shikon, fidani që unë sa po mbolla, jep fruta dy herë në vit. Mbreti u mahnit nga kjo përgjigje diplomatike dhe urdhëroi për së treti herë t'i jepni një qese me flori. Dhe në këto moment, veziri urë duke e parë madhështinë e kësaj situate, dërhyri dhe i tha mbretit, aman o mbretin të ruar, të largohemi sa më shpejt nga ky vend, sepse ky plak i urt do të mbjellë dritra në pasurinë tonë, në vend që të mbjellë fidan në arën e tij.